Ne jemi shoqëria e parë financiare e zhvillimit. Ju ofrojmë shërbime financiare të qëndrueshme. Nxisim krijimin dhe zhvillimin e bizneseve të reja. Mbështesim zhvillimin e ekonomisë lokale. Atje ku të tjerët nuk arrijnë, jemi ne që ju përkrahim në veprimet tuaja. Shoqëria e parë financiare e zhvillimit.